דברי מקסימום, ז'דון נשן. פור תשיש ז'דון נשן, צ'רס קונדר לזמיס, אדי לוזן קונדר קריסוסין, דייפ צ'יק מושום, סקול אוזניה נשן, נורמלי נקמפיונט. פור נווז'דון רוגן יון, ווז'דון מצ'צי, מפון, פרסיון, נוגדים, אסון, אס, צ'ונת, אס, סטאפי טכניק דרנטני, Vazhdojmë të rrugë, pastaj në fund, pas 22 javë, dhe shofim ku jemi. Klodian Gjino nuk ka rritur në Shkodër, do vi shpresoj dhe në funditës, është një mesfushor, ish lojtari kontarës u 21. Shumë problem se deri nuk mbyllet kontrata me lojtarin, unë gjithmonë plasë nuk është lojtari jo, në është vetëm zhurma merkatës. Po pa tjetar, Arditi ka firmos një kontrat 2.5 vjeqarët, por mos harojmë çdo njëri që sjell ofertën i bindshëm për klubin, ne do shkojmë në diskutim për shitje, pse jemi në një periudhë ku shpresojmë cilësia të klubit do rritet edhe me shitjet lojtarit. Prezidenca do mbrojmë edhe interesat e klubit, mos vendosim një gjokë gabuar edhe se nuk është interes klubit, nuk do shesim asnjëri.